Po i ledojnë lajmet e reja nga gazetat. Të tjerët po shojnë televizione, po e shijojnë kafen. Ky mëngjes nuk është fort i zakonshëm për banorët e shtëpisë të moshuarve, Idila Terzijevska. Ata sot votojnë për të përzgjedhur udhëhecit e komunave prej Ngavinë. I kanë bërë gati dokumentat e identifikimit e po presin në radhën. Zonjës nuk po i kujtohet për të satën herë po voton, por thot se nuk ka lënë asnjë palë zgjedhje pa votuar. Kësi glasame, pasi o përdelif me si të zakogo, një po gazat në kelko pati kujk, shoni jo bekjava shte, e pa ke vidhime, obiqënë po veke o bekjavat. A nasha dërgjava e, alku po si robësh, ka zotë si të tje raboti që u bëkjavët, zotë i gostë fartë. Mjas su ndojde në, su më poras në të vë Ungarija, vë Budimpeshta. Ta ka nejse se kjava në përvit e glasanja, ama në seko e glasanja, su mazhët mi veke poqinat, redovni befme, isi glasar. I pyetëm edhe disa banor të tjerë nëse janë paraqitur për të votuar. Ne më karta, liqëna karta ne. A bisa ka le lida glasë? Lida glasë, zashtë. Ne dhe më sekët ke vidi, ke provën, dali ke morgjë, ne këtë morgjë. Dali sakët e të vanë? Sakëm. Koliko pati do sega vo životë të glasale? Shto znam, bre, jam 90 godine imam. Të moshuarit morin një instruksione se si duhet të votojnë. E më pas, kur gjithçka ishte gati, nisi procesi i votimit. Ndonë si jetojnë në të njëjtin kulm, votojnë për komunat të ndryshme, ku kanë jetuar paraprakisht. Nga gjithë se 66 banorët e kësaj shtëpie, për të votuar ishin paraqitur vetëm 24 të moshuar, të tjerët kishin probleme me dokumente ose nuk ishin shprehur dëshirë për të dhënë votën. Vova privatna zdravstvena ustanova za glasanje se prijaveni vkupno 24 lica. Vodnos na starite iznemušteni lica, koji što glasat jedan den pred izborita, значи си останува стариот начин на гласање со спреј и суве ламба, секако со запазување на здравствените протоколи. Përndryshën e për të gjitha shtëpitë e pleqve në mbar vendin për të votuar janë paraqitur 351 persona.